Josef Borrell, shefi bashkimit evropian për politikë të jashtme dhe siguri, i ka kthyer përgjigje letrës së kryeministrit të Kosovës Albin Kurti për 5 pikat e propozuar nga ai që të dilte nga kriza në veri të vendit. Sipas tij, kryeministri duhet të ndërmarr hapa që janë kërkuar nga BE-ja dhe SBA-ja dhe ka ripërsëritur kërkesat. Pika parë është që kryetarët e zgjedhur shqiptar përkohësisht të punojnë në lokacione alternative. Pika e dytë kërkon që policia e Kosovës të ndalë aktivitetet operacionale për rreth atyre komunave dhe që njësia speciale të tërhiqet, kurse nga Beogradi do të kërkohet të largojë elemente radikale. Pika e tretë kërkohet që sa më shpejt të mbahen zgjedhjet lokale në katër komunat veriore. Pasi të realizohen kushtet e bashkimit evropian, Borrell ka thënë se do të duhet të organizohet një takim i nivelit të lartë në mes kryeministrit Kurti dhe presidentit serb Aleksandar Vučić.